Riku po na pëlqen shumë neve shqiptarëve, Sara. Do bëhet një atë dashës i madh. Vazhdo me flamurin kuqezi, e dim tashmë që ai publikoi dhe një këngë një muaj, rreth 2-3 muaj, po bën kaloi muaj të shpejt. Da duket sikur ndodhi dje, publikoi një këngë Polar Opposites, mos gaboj është titulli i këngës, ku shfaqim një xhaket të kuqe me stemën e Shqiponjës mbrapa, kuqezi. Dhe disa fansa të Drake-ut, të cilët janë shqiptarë normalisht duket, kam publikuar një video në TikTok ku ata janë shfaqur me flamurin kuqezi në koncertin e Drake-ut dhe ja kanë hedhur në skenë. Dhe çfarë ka bërë Drake-u? Menjëherë e ka marr flamurin dhe ka valvitur duke u brohoritur me të madhe. Një video tjetër që ka qarkulluar disa ditë më parë është që ai i përshëndet shqiptarët në mes të koncertit, pasi ishin disa vajza gjithashtu që kishin marrë me vete flamurin kuqezi. Dhe duket që ka filluar të ketë lloj dashamirësie për ne, kështu që nuk ka bindje nëse Drake-u shumë shpejt mund ta vijë në Shqipëri. Nëse merr ndonjë ftesë për të bënë një koncert, nuk do habitem as pak. Duket që ka një respekt për ne shqiptarët, duke qenë se na vlerëson kaq shumë dhe na respekton kaq shumë sa herë shfaqet flamuri kuqezi apo edhe në klipin e tij gjithashtu.